Qindra mijëra qytetarë të cilët nuk kanë paguar taksat vjetore për makinat që kanë në pronësi rrezikojnë një seri ndëshkimesh nëse nuk i shlyejnë shpejt detyrimet e prapambetura. Në rang vendi rezultojnë gjithsej 256.741 mjete debitor që nuk kanë paguar taksën vjetore të mjeteve të përdorura dhe luksi. Në raport me totalin, 84% e debitorëve janë individ dhe 16% e tyre nga bizneset. Për mbledhjen e detyrimeve nga pagesat e vonuara të taksës vjetore për mjetet e përdorura dhe të luksit, Drejtoria e Shërbimit Transportit Rrugor thotë se ka vijuar me planin e masave që nga njoftimet shkresore me frekuencë mujore nga drejtoritë rajonale përgjegjëse. Po ashtu, njoftimin digjital përmes sistemit e-Albania mbi përfundimin e afatit të vlefshmërisë të taksës së mjetit, identifikimin në terren përmes sistemit të monitorimit e deri te ndalimi i ofrimit të shërbimit për mjetet, të cilat rezultojnë debitore. Lista e plotë e debitorëve është dërguar drejtorive rajonale të tatimeve me qëllim marrjen e masave për mbledhjen e taksave të papaguara për makinat nga bizneset, si dhe drejtorive rajonale të policisë së Qarqeve. Për rastet evidentuara të qarkullimit të mjeteve në mungesë të kolaudimit, drejtuesi penalizohet me gjobë ose sekuestrim mjeti. Të dhënat e debitorëve u dërgohen edhe bashkive të cilat janë arkëtuese të 25% të taksave vjetore të mjeteve. Sipas drejtorisë së përgjithshme transportit rrugor, të gjithë pronarët e mjeteve që u janë shmangur pagesave të taksave do të kenë penalitete në vijim, duke mos marrë një seri shërbimesh thelbësore, duke filluar nga ndryshimi pronësisë, ndryshimi targave, kontrolli fizik, lejet e qarkullimit kombëtar dhe ndërkombëtar, kontrolli teknik i detyrueshëm, si dhe të bëjnë regjistrim të mjetit. Në vitin 2017, qeveria miratoi ligjin për pagesën dhe fshirjen, shuarin e detyrimeve tatimore, detyrimeve të pagueshme në dogan, si dhe procedurën e heqjes së qarkullimit të mjeteve të transportit pas fshirjes apo shuarjes së detyrimit tatimor.